Atër këtu në foton e parë, është babi dhe mami, është foto e vetme që e kam të babit, nga që në luft, nga ka ndjek shpijen, edhe është foto e vetme që e kemi. Falni, se pak e mundësruone. Dërsa këtu jam në foto me vlavin, na kena një lidhje shumë të veçantë. Vlavi jeton në Filan, di ka 3 vajza dhe do shë i martun. E ka biznesin e vetë atje, ka rjetë të marketeve, me qenë se na pas luftës kena vazhdu në Filan. Mamin e kam këto, tash me qenë se edhe ju martu këto. Pra këta jo njës ma të rëndësishëm tjetës tem. Babi, mami, vlavi. Kjo është historia e këtyre fotografive. Faleminderit që ndave me ne. Ndërko? Kjo e para që është janë bitortë, si janë vjerit. Pra është këto vjera, vjeri. Të dy janë mjek. Vjera është oftalmologë, ndërsa vjeri është infektolog. Lartë është visari bure. Dhe djali jam Ari, që është shumë i lidhur me gjyshat e ti. Veçanërisht është i lidhur me vjerën e ka si kështu shok të ngushtë. Në foton e dytë jam unë burri dhe djali, këtu ka qenë si histori, ka qenë ditëlindja e djalit, i cili tash i ka mbush 5 vite, edhe normalisht që na mundohemi çdo vitorit me i bo fotografi në mënyrë që me i pasi kujtim bukur në familjen tonë, dërsa këtu në foton e parë ka qenë pensionimi i vjerës, që kemi qenë bashkë. Ndërsa të foto tretë është një foto të cilën në e du shumë, me qenë se jena në procesin e gjithanjës. Ari këtu është, dhe më thonë, duke pitë shumë zgjiri, të cilën e kena pas këti dhe 2 vjetë të gjysë në mes nesh, pas taj në momenti kur ka fillu kopshtin, Ari ka ndalu vetë procesin, jo pëse ku më do është me ndaluon. Ndërsa shumë në anë pysin dhere kur lejohet procesi i gjithanjës, në këtë ras ku më do është me të regu që procesi i gjithanjës për dhere sot ti me fëmin tënë ndihesh mirë me pas atë lidhja, atëre mundëni me pas për ato ko që dëshirani. Mirë po kjo është një ndër momentet matë mira, këtu Ari ka qenë 18 mush nëse nuk gabaj, po unë për vete nuk umë dalu asë njëherë ushqyrien me gjinë në gjdo vend ku këmë qenë në plajsh, ose kudë që këmë qenë me këtë lidhjet të cilën e kam kujtim do shta matë bukrin gjatë procesit me djali. Faleminderit shumë. Dhe fotografit e fundit, kuzhina e bebit. Po, kuzhina e bebit. Atëherë kjo është puna jeme, pasioni. Do më thonë, këmë fillu nga pasioni, tash e këmë këty do më thët edhe në fakultet për qimë të shëndetëshëm. Dhe tashtu e kam emisionin tim kuzhina e bebit, të cilin e prezentoj edhe jam së bashku me femim. Arsye pse i kom gjetë këto fotografi është që kuzhina e bebit të mblidh me këta dashurit e bukra këto në fotografi. Foto e parë është me djalin, këtu e kemi pas reklamën e parë, të cilin e kena bu edhe, ka qenë edhe pjesë e emisionit tonë, po e kemi pas edhe për një sponsor. Ndërsa në foton e dytë është libri kuzhina e bebit, të cilin u ribotu 5 herë mbrenda 3 viteve, nga që ka qenë shumë i sukseshëm. Ndërsa në foton e tretë jo me disa balerinat, të cilat i kumë pas pjesë të emisionit, dhe kanë qenë shumë të këndshme, pa ndaj i kumë zgjedhë me i pas këto bashkë me ne. Në foton e katër janë 2 vajza nga Shqipëria. Arsyeja pse i kumë zgjedhë është kanë qenë të vetmet nga Shqipëria që i kumë pas në emision, dhe janë 2 vajza Reisa dhe Raina. Kanë qenë janë shumë të sukseshme edhe në Shqipëri. Këtu kanë qenë në emision që e kam përgatit recetën. Ndërsa kjo receta, kjo foto, unë me qenë se mire me ushqimet edhe fotografit i bëj vetë edhe këtë pjesën e ushqimit me fotografi, me prezentim, komplet mire në vetë edhe pse mrapa i kom edhe pjesën e marketingu të vajzat të cilat mire me marketing edhe në fond është Ari me mu, ku jemi pra Arin realisht nuk e kum shfaq shumë në përjetës sociale dhe nuk e kum shfaq në televizion, mirë po nështë ako krejt në total 7 herë që u prezentu, ndërsa si emision kështu që po bisedoj për ta është tjera parë. Po që e kom zjedhë me prezentu të jo. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Në duat pjes për librin, ku të gjindet dhe qëfar ka aty, ta shpjegojmë për audiencën? Po, ta është tek libri realisht gjindet në gjdo vend, gjindet në Shqipëri, gjindet në Maqedoni dhe gjindet në Kosovë. Në Kosovë gjindet po thuaj se në të gjitha pikat e librarisë, ndërsa në Shqipëri jo në disa pika, jo në të gjitha, dhe gjithashtu në Maqedoni gjindet në të tovë, mi për që të bëhen dërgesat në gjithë Maqedoni për mes faqës ku mundin me gjithë, ose ku mpysin edhe të kuzhina bebit në Instagram dhe në Facebook. Atër, libri kuzhina bebit ka qenë një ndimis drejtë nonave, për arsye që shumë nona edhe kam pyt si me fillu me ushqimin, sepse janë ato fazat pilësore për fëmi që zakonisht nona të ngujohë nëse mendojnë se
ndoshta me njëherë me fillu me gjellën, unë nuk jam kundër gjellave të shëndeshme, as njëherë se gjithmonë ndoshta më kritikojnë atë mënyrën se çka kanë pas nëna tona, absolut kur gjithë s'kanë pas, shumë mirë i kanë ushqy fëmijët në mënyrën më të mundshme, sepse çdo nënë, çdo ku munduhet me e bu më të mirën për fëmijën e vet, edhe ato nuk dyshoj, qysh edhe nëna jam u mundu me e bu për mu, mirë po në momentin që kena mundësi me mësu diçka të re, në momentin që kena mundësi me di diçka për më të mirë për fëmijën tonë, atëherë ku mundu që me fillu prej 6 muaj, që janë receta që e vazhdojnë deri në 3 vjet. Gjithmonë është ushqimi i shëndetshëm, primar dhe bazë për fëmijën. Prap, si ti ushqem fëmijët prej 6 muaj deri në 3 vjet e gjen tek kuzhina e vetit. Faleminderit shumë. Faleminderit.